Rama përjashtoi gazetarin për 3 muaj, Genspolo i revoltuar. Genspolo ka reaguar pas vendimit të kryeministrit Edi Rama për të dëbuar nga konferencat për 3 muaj gazetarin Klevin Muka, pas një pyetje që ai drejtoi ministres Olta Xhaçka të premten. Polo shprehet se pyetja gazetarit nuk synon të shkel privatësin apo dignitetin e ministres, por verifikimin e lishmërisë së veprimeve të ministres. Ai thot se më e pakta që mund të bëhet në këto raste është një greve konferencave të kryeministrit apo diçka tjetër më e fort, derisa Rama të anulloj dëbim internimin. Postimi i Polos. Nuk mund të ketë paqe me dënim internimin. Dëbim internimi që sharaki një gazetari nga kryeministri nuk mund të kaloj në heshtje nga organizatat e lirisë së medias dhe shoqatat e gazetarve. Gazetari Klevi Muka pyeti rreth një çështje me interes publik të lartë e cila është objekt shqyrtimi në Kuvendin e Republikës dhe me gjas në gjykatën kushtetuese. Pyetja e tij nuk synon të shkel privatësinë apo dinjitetin e ministres. Në rrethanat e njohura, pyetja synon verifikimin e lishmërisë së veprimeve të ministres. Në mbrojtje të gazetarit Muka, nuk lipset të jetë vetëm opozita si dhe opinioni shoqëror i partikuluar. Në asnjë vend gjysëm normal në të 5 kontinentet kolegët e një Klevi Muka nuk do të pranonin një status quo. Më e pakta në këto raste është një grev e konferencave të shtypit të kryeministrit, ose diçka tjetër më e fort, derisa Rama të anulloj dëbim internimin e djeshëm.